Ky mur u rëzua mëngjesin e së premtës, kur u godit nga një makinë. Kjo si pasojë një vet aksidenti, kur nga sësi e humbi kontrolin në rrugën Hasan Remniku në Kolovic dhe u përplas këtu në këtë shtëpi në rrugën Florim Rushiti në kryeqytet. Në veturë Mercedes, ka arë me shpesi pak më nërë se që duhet, edhe si pas ati në personë që ka vozit, dikush peshitores ka dalë e ka ndërprer rrugën edhe i ka ikë se pjesë edhe ka kalu drejtë në mërë. Banorët e lagjës Kolovica thonë se ndihen të rrezikuar, pasi aksidentet e tilla në këtë pjesë janë të shpeshta. Në kësheja posë të bashkë shtu, vjetë kanë dëshë shtu, bashkë të shpinë që të orë një gjoleri, e i kam shu që të shpinë sa të. Edhe sa të kanë dëshë kjo, me paskonë në gjenë përshemë në dyrkosh, i shkonë dhe ma keqë. Më parë këta kanë nënshkruar edhe një peticion të komuna për vendosjen e pengesave në këtë zonë. Bëjmë apel të organet kompetente të komunës të cilat nuk kanë hasë në mirëkuptim me banorët kësaj lagje, që ne kemi bërë një kërkes që të vihen pengesa mësë qarkullimin e shpesisë madhe. Policia ka konfirmuar aksidentin, dërsa bërimedhjese ende po i heton shkaktarët e këtij vet aksidenti.